Të nderuar teleshikuesit të dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi Krishter Ortodoks. Jemi në ciklin e emisioneve të komentarit të Ungjillit sipas Mateut, kemi arritur në kapitullin 23. Para se së bashku të fillojmë leximin dhe komentin e këtij kapitulli, le të themi lutjen për kac. Zotë një dashër bë që shkëlqejnë zemrat tona drita e kulluar e njohjes së nisat. Qel sy të mendjes son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura që pasi të shtymin gjitha epshet trupore, mundim kalojmë një jetë shpirtërore. Duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë se ti je ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, Zoti Krisht, o Perëndia jonë, dhe ty ta drejtojmë lavdin, bashkë me Atin e Panisë, me shpirtin e të shenjtë të mirë dhe të bërës tani e për erë e në jetë jetëve. Amin. E përsëris, gjithmonë është mirë kur e ndjekim të emision, ata që na ndjekin duhet të marrin ungjillin, të hapin në ungjillin sipas Mateut, te kapitulli 23 dhe së bashku fillojmë leximin dhe komentin. Kapitulli 23 fillon me këto vargje. Atëherë Jezu i foli popullit dhe nxënësve tij. Ky është fjalimi i fundit që Zoti Jezu Krisht bëri në mënyrë publike, dhe Zoti Krisht përgjatë 3 vjetëve i foli popullit të Izraelit dhe në mënyrë të veçantë nxënësve të tij. Dhe vazhdon në dhe na thuhet duke thënë shkronjësve dhe fariseënve që rinë mbi front të Mojsiut. Shkronjësit dhe fariseënt ishin klasa të besimtarësh, të cilët dalloheshin nga populli. Për shkronjësit në gjuhën greke janë përdorur tre emra: Gramateos, që ka kuptimin ai që mbante regjistrat dhe dokumentat publike; Nuno Diskalos, që do të thotë mosimdhënës i ligjit; dhe Nomikos, që e ka kuptimin e juristit. Shkronjësit ishin ata që pretendonin se njënin mirë ligjin. Dhe shkronjësit pra rinin bifronin e Mojsiut. Fjala rinin bifronin e Mojsiut do me thënë se ata, ashtu si Mojsiu, kishin ligjin dhe kishin autoritetin për të mësuar popullin e Perëndis, dhe këtu bëhet fjalë për popullin e Izraelit. Dhe vazhdon dhe Zoti dhe thotë: gjithsa të thonë, pra juve t'i ruani dhe të bëni, por pas punërve të tyre mos bëni, sepse thonë dhe nuk bëjnë, sepse lindë bara të rënda që nuk bëjnë duke vënë bikurisë të njerëzve, por me gishtin e tyre nuk duan t'i luajnë. Tash më Zoti Jezu Krisht filloi një qortim të hapur ndaj skribëve dhe fariseëve, të cilët, pavarësisht se ata kishin përgjegjësin për të mësuar popullin e Perëndis dhe kishin edhe aftësin për këtë, ata ishin përgjegjës për gjendjen e popullit. Sepse ata vërtet thonin fjalën e Zotit, po duhet dim se brenda kësaj fjalës të Zotit ata kishin vendosur edhe ligjet e tyre, ligje njerëzore, duke dhënë atyre më shumë rëndësi se ligjit të Perëndis. Por, aq më tepër, ata ngarkonin njerëz me bara të rënda ndaj ligjit dhe vetë nuk i bëni. Pra, si është ajo fjalë, bëj si i them unë, por mos bëj si bëj unë. Dhe vazhdon edhe Zoti na thotë, jemi tek vargu i 5, dhe gjithë punët e tyre i bëjnë që të duken ndaj njerëzit dhe zgjerojnë ruajtjet e tyre dhe mallojnë pëqint ose ripat e rrobave të tyre. Pra, shikoni se çfarë bënin këta skribë dhe farisej. Gjithçka që ata bënin, e bënin jo për t'i pëlqyer Perëndis, por për t'i pëlqyer njerëzve. Dhe bënin dhe veprime demonstrative. Në mënyrë të veçantë ata, si na thuhet, zgjasin ato fijet e rrobave të tyre. Farisejt kishin për zakon që të zgjasin fijet ose thekët e rrobave të tyre, dhe këtë e bënin për të treguar zelin që ata kishin gjoja ndaj Perëndis. Thekët janë të përshkruar në ligjin e numrave, ku na thuhet foli bijve të Izraelit dhe thuaj atyre që të bëjnë brez pas brezi thek në cepat e rrobave tyre dhe të vënë në çdo cep një kordon ngjyrë manushaqe. Zoti nëpërmjet Mojsiut vërtet e kishte dhënë këtë ligj ose këtë veprim që duhet ta bënin izraelitët në rrobat e tyre. Por kush ishte qëllimi kryesor që ata duhet përdonin këto thekët me një ngjyrë të veçantë, që ata të dalloheshin edhe në veshje nga popujt e tjerë, pra që nuk duhet të esnin siç esnin popujt pagan me ritet pagane dhe me të gjitha mëkatet e paganëve. Pra, duke parë rrobën e tyre, ata të kuptonin se ishin një popull i veçantë, ndryshe nga paganët që esnin me ligjin dhe moralin e Zotit. Por, skribët dhe fariseët e kishin keq
kuptuar këtë thjesht në mënyrën e kuptimit literal, sesal në kuptimin shpirtëror. Pra ata shtonin, pra i zgjasnin këto theket që të binin më shumë në sy me anë të veshjeve tyre tek populli për treguar se vërtet këta janë të veçuar, të veçantë nga populli. Dhe po ashtu farisejt dhe skripët përdorin edhe filaterit që ishin disa ripa për lëkure dhe brenda tyre kishin të shkruara pjesë nga shkrimi i shenjtë. Vërtet, përsëri Zoti nëpërmjet Mojsiut i tha Izraelit që ju ta mbani ligjin në ballë dhe në dorë. Por përsëri ata e kishin keq kuptuar këtë fjalë të Zotit që kishte si qëllim që Izraelitët ta mbanin gjithmonë ligjin në mendje dhe mendja të drejtonte në veprime. Dhe e kishin marrë në mënyrë literale dhe kishin bërë këto filaterit, të cilët nuk ishin gjë tjetër, pra disa, si shtash, kuti, ku mbanin brenda shkrimin e shenjtë dhe kishin marrë karakterin e ajmalive ose të veprimeve fatësielse. Dhe vazhdo në vargun 6 dhe lexojmë, edhe duan kryet e tyre në mësall, pra në tryeza, në përdarka dhe vendet e para ndër sinagogji, edhe të përshëndoshurat në përtregje dhe të quen nga njerëzit ravi, mësues. Por ju mos quni ravi, sepse një është mësuesi juaj Krishti dhe gjithë ju jeni vëllezër. Dhe mos quni ndonjë at për ju përmi dhe, sepse një është ati juaj ai që është në qejtë. Dhe mos quani mësojnë, sepse një është mësuesi juaj Krishti. Shikoni se Zoti Jezu Krisht tregon se këta njerëz vonin nga një egocentrizëm i madh, pra ata donin gjithmonë të tërhiqin vëmendjen e njerëzve, të turbave, dhe këtë bënin në çdo rast, edhe kur kishte dreka, darka, ata vendoseshin në vendet e para, në vendet kryesore, por edhe në përtregje ata qëndronin nëpër udhkryqje dhe të bëheshin të dukshëm dhe kërkonin me insistim për shëndetjen e popullit. Pra, këta njerëz donin admirimin e njerëzve sesa admirimin e Perëndisë. Madje kërkonin për vete tituj, pra rabi që do thotë mësues ose at. Rabi në hebraisht do thotë mësues dhe si thash farisejt në krolartësinë e tyre kërkonin këtë titull nga njerëzit e thjeshtë. Po ashtu atë quheshin të gjitha ata që mësonin të tjerët dhe në dhjatën e vjetër ata që mësonin të tjerët quheshin atë dhe Zoti Krisht tha mos i thoni asnjëri ravi, pra mësues dhe atë, sepse njëri është mësuesi juaj Krishti dhe njëri është atë juaj Perëndia. Por si duhet ta kuptojmë këtë? Sepse në qovë se ne ledzojmë në dhjatën e re, Apostull Pavli në letrën detuar Korintasve, ju thot atyre, ju mund keni mira mësues, pra, po një keni atë dhe unë ju linda në Zotin. Kështu që Apostull Pavli kërkojnë që Korintas të qojnë atë atin e tyre. Mos do thot se Apostull Pavli bie ndesh me mësimin e Krishtit. Jo, edhe në kishën tonë ortodokse, ne kemi tituj atë që i themi priftit. Por, Zoti Jezu Krisht ishte kundër këtyre titujve të cilët binin ndesh me frymën e shërbimit. Pra, vetë Zoti Jezu Krisht erdhi për të shërbyer, kurse këta farisejnë, këta skript, kërkonin tituj për vetën e tyre duke mos shërbyer të tjerëve. Pra, Zoti nuk është kundër titujve, sepse neve i themi atë edhe babajt, po dhe mësuesve i themi mësues, por çështja është që tituj duhet të meritohen dhe neve duhet jemi të ndërgjeshëm se mbi të gjitha mësues që na mësojnë është Isu Krishti, është mësuesi i vetëm dhe i vërtet që mëson mësuesit tanë dhe ata na mësojnë ne. Dhe i vetmi atë që është ati vërtet nuk është thjesht ati që na ka lindur, por është ati Perëndi i cili na lind për një rilindje të re, pra për jetë të përjetshme. Pra në këtë kontekst duhet ta shikojmë dhe fjalën që tha Zoti Krisht, mos thoni asnjë mësues dhe askujt atë. Dhe vazhdojmë edhe lexojmë më poshtë, jemi në vargun 13 ku na thuhet, por mirë ju shkronjës dhe farisej hipokrit, sepse mbyllin mbretërinë e Perëndisë për para njerëzve, sepse ju nuk hyni dhe as ata që hynë nuk i lini të hynë. Pra, tashmë Zoti Jezu Krisht i tregon këta njerëz si mjeran, dhe këtu na tregon zëmërgurësinë e këtyre skribëve dhe farisejve. Pra,
Këta skribë dhe farisej, të cilët njëni ligjin, njëni kërkesat e ligjit, këta nuk donin të hynin në mbretërinë e Perëndisë, pra nuk donin të zbatonin frymën e ligjit, por jo vetëm që ata nuk donin të hynin vetë, por pengonin dhe të tjerët. Fatkesisht njerëzit të cilët kanë një përgjegjësi edhe brenda institucionit kishtar, ndonjëherë ata bien ndesh me frymën e hirit ose me ungjillin e hirit dhe bëjnë pengesë dhe skandal dhe për besimtarët. Sepse kjo është dhe një strategji që bën djalli. Djalli kërkon të devijojë bariun që pasaj t'i shpërndaj delet. Prandaj duhet pasur kujdes sepse pavarësisht se dikush mund të ketë një autoritet për të drejtuar në kishë, ky autoritet nuk është për lavdidashje ose për duke, është një autoritet shërbimi dhe mbi të gjitha ai që shërben në kishë duhet ta dojë vetë për veten e tij shpëtimin që t'i jap edhe të tjerëve. Dhe në vargun 14 lexojmë mirë ju shkronjë dhe farisej hipokrit, sepse hani shtëpirat e të vejave dhe këtë e bëni me shkak që të bëni të falura të gjata, prandaj do të merrni më tepër mundim. Këtu na tregohet përvetësimi i pronës së tjetrit. Pra këta njerëz e keq përdorin besimin e popullit dhe gjuani njerëz të cilët kishin probleme shoqërore dhe probleme sociale. Pra gjuani të vejat dhe jetimët. Dhe pse shkonin tek të vejat dhe jetimët? Shfrytëzonin gjendjen e tyre, problemet e tyre për t'i mashtruar, duke bërë gjoja lutje të gjata për t'u marr pronën. Pra e keq përdornin atë, si them, detyrën që kishin për të mësuar popullin për përfituar padrejtisht nga populli. Dhe në vargun 15 na thuhet, mirë ju shkojnë dhe farisej hipokrit se shëtisi detin dhe tokën për të bërë një të kthyer prozelit dhe si të bënit e bëni atë birgjën e dyrë më tepër se veten tuaj. Shikoni se këta skribë dhe farisej hipokrit kërkonin të kishin pasues, njerëz të cilët t'i dëgjonin, t'i pranonin mësimet e tyre dhe të përgëdhenin shetën e tyre. Dhe këta bënin një rrugë të gjatë për të gjetur një njerëz që t'i pranonte, por shikojmë se nxënësit e tyre bëheshin më të këqij se mësuesit. Këta shikojmë vetë grupet heretike, të cilët nuk lodhen për të trokitur në qindra dyer për të gjetur një njerëz të mashtruar dhe këta njerëz të cilët mashtrojnë nga heretikët bëhet më të çoroditur se ata. Dhe vazhdojmë jemi në vargun 16, ku na thuhet, mirë ju udhëheqës të verbër që thoni kush të bëj bem mbi tempullin nuk është gjë, po kush të bëj bem mbi arin e tempullit bëhet detuar ose i detyruar. Të marrë dhe të verbër, sepse cili është më i madh, ari apo tempulli që shëntron arin? Dhe kush të bëj bem mbi therrorin nuk është gjë, po kush të bëj bem mbi dhuratën që është mbi atë bëhet detuar ose është i detyruar. Të marrë dhe të verbër, sepse cila është më e madhe, dhurata apo therrora që shëntron dhuratën? Ai pra që bën bem mbi therrorin bën bem mbi atë dhe mbi gjithë ato që janë përmbi atë. Dhe ai që të bëj bem mbi tempullin bën bem mbi atë dhe mbi atë që rrin mbi atë. Dhe ai që bën bem mbi qiellin bën bem për fronin e Perëndisë edhe mbi atë që rrin mbi atë. Tashmë Zoti Jezu Krisht demaskon dinakrinë e këtyre skribëve dhe fariseve, të cilët përpiqeshin të gjenin argumenta si e si që të shmangnin detyrimet e betimeve të tyre. Pra, siç dëgjuam, ata sajonin të tilla betime për të shmangur këto detyrime. Thoshin, në qovë se bën be për arin e tempullit, di detyruar të pagush betimin. Por në qovë se thua për tempullin, atë nuk i detyruar. Në qovë se betohesh të altari që ka si për dhuratën, i detyruar të paguash. Por në qovë se bën be për altarin bosh, nuk i detyruar. Të gjitha këto, pra ishin sisteme të shpikura nga këta, pra për të gjetur gjëra teknike që të shmangnin detyrimet. Por Zoti i qorton dhe i demaskon si hipokrit për të treguar se ari në vetvete nuk ka vlerë, por kur ari i përkushtohet tempullit, ai përkushtohet Perëndisë dhe shenjtërohet. Po ashtu edhe dhurata që është mbi altar nuk ka vlerë në qoftë se ajo nuk është e bashkuar me altarin, por dhurata, këtu bëhet fjalë për të gjitha ato ofertat që afronin izraelitët në tempull, si për kafshë dhe për fruta dhe për çdo gjë tjetër, ato shenjtërohen nëpërmjet altarit. Prandaj të gjitha këto sisteme që ata kishin shpikur i demaskoi Krishti, pra
njerëz hipokrit të cilët përpiqeshin me të gjitha mënyrat të shmangnin detyrimet që i takonin atyre ndaj tempullit dhe ndaj gjithë ligjit. Dhe në vargu 23 lexojmë, mirë shkronjë dhe farisejnë hipokrit, sepse epni të dhjetën e mëndës e të marajt, e të qiminit, dhe lini të rëndat e nomit, gjyqin dhe përdëllimin dhe besën. Këto gjët i bëni dhe atot mos i lini. Udhëjës të verbër që shtrydhin moshkojnë dhe ka përdini kamilën. Shikoni se Zoti Jezu Krisht përsëri demaskon këta dhe këtu kemi 7 mjerimet që kanë të bëjnë me veprimet e jashtme, 6 janë me veprimet e jashtme dhe 1 është në lidhje me hipokrizinë. Këta njerëz pra jepnin të 10-ën e prodhimit të tyre sipas ligjit mozaik, i jepnin 1/10 e produkteve të ushqimeve për të mbajtur levitët, pra ata që shërbenin në tempull, 1/10 e kafshëve edhe të bereqetit të tyre e afronin në tempull. Po ashtu u shpërndanin dhe fukareve. Por farisejt, pavarësisht se bënin këto veprime, pra ishin në mënyrë ligjore të rregullt me porosit e ligjit mozaik, përsëri ata në frym ishin gabim, sepse ata duke menduar se jepnin këtë të 10-ën, ata ishin në rregull dhe nuk kishin asnjë detyrim tjetër moral. Por Zoti thotë, këto ti bëni dhe ato mos i lini, pra gjyqin dhe përdëllimin dhe besën. Çdo thotë gjyqin, përdëllimin dhe besën. Ata do të ishin të drejtë në gjykimet e tyre. Ata do ishin të përdëllyshëm nda njerëzve, sepse nuk mund thoshin që unë e dhash të 10-ën për të varfrit dhe ku shikoni një të varfër në rrugë, thonin unë s'kam shë të japë se unë e dhash të 10-ën për ty. Por edhe besën e vërtet. Dhe besa është në lidhje me veprat, sepse si thotë edhe apostulli Jakovi, besimi pa vepra është i vdekur. Dhe Zoti thotë udhëqës të verbër. Pra Zoti këta njerëz i quan të udhëqës të verbër, të cilët nuk shohin, nuk e ka fjalën këtu për shikimin fizik, por Zoti e ka për shikimin shpirtëror. Këta njerëz i quanin veten udhëqës që udhëqin dhe popullin, por ishin të verbër si të verbrit që udhëqin të verbrit dhe të dy bien në grop, që do thotë këta nuk mund ta udhëqisin popullin, sepse këta nuk e kishin frymën e ligjit. Dhe vazhdon dhe thotë që shtrydhin moshkojnë dhe kamillën e përpini. Këta ishin shumë rigoros ndaj veprimeve të jashme. Pra, farisejnë shtrydhin mushkonjën ose kishin kujdes që mos ka përdini mushkonjën. Mushkonja shikuje si një insekt i papastër. Dhe zakonisht mushkonja binte ose në ujë ose në verë. Dhe këta vini një napë para se të pini që ta kulonin, sepse mos ndoteshin nga mushkonja. Por Zoti i thotë, ju pra merri me gjëra kaq të vogla dhe ka përdini gamillën dhe flet në mënyrë simbolike, që do të thotë ju ka përdini gjërat më të mëdha, hipokrizin, marzin, lakmin, të cilët i ngjajnë kamillës ose gamillës që ishte kafsha më e papastër në Palestinë. Dhe vazhdojmë te vargu 25, lexojmë: mirë ju shkojnë dhe farisejnë hipokrit, sepse qëroni të përjashmen e potirit dhe të kupës, por për brënda janë plot me rëmbyrje e pa vetë përmbajtje. Farisejnë i verbër, qëromu për para atë që është brënda të potirin të kupë, që të bëhet e qëruar edhe e përjashmja e tyre. Pra, Zotë Jezu Krisht kërkon të ju thotë këtyre njerëzve që mos u merrni me gjërat të jashme, por jepni më shumë rëndësi botës së brendshme shpirtërore, pra asaj që është e brendshme, sepse në qoftë se pastrohet ajo që është e brendshme, edhe ajo që është jashtë është e pastuar. Dhe në vargun 27, mirë ju shkronjë të farisejnë hipokrit, sepse ngjani me varre të lyre me gëlqere, të cilët për jashta duken të bukur, por për brenda janë plot me eshtra të vdekur e çdo farë ndyrësie. Kështu edhe juve, për jashta dukeni të drejtë te njerëzit, por për brenda jeni plot me hipokrizi e me panomi, me ndyrësi do me thënë. Shikoni se ebrejnët kishin tradit dhe përpiqeshin pra të zbatonin ligjin, dhe në çdo vit në datën 15 të muajit Adhar, ata lynin varet me gëlqere. Pse bënin këtë? Nuk e bënin thjesht për respekt ndaj të vdekurve, por si pas ligjit, në qovë se dikush prekte një varë, a i bëj i papasë nga ana rituale. Kështu që këta përpiqeshin pra t'i shmangishin të vdekurit. Por Zoti thot, ju jeni të vdekur shpirtërisht, pra ju, pavarësisht se i shmangeni varëve, ju jeni vetë varë, sepse e keni të vdekur shpirtin, dhe jeni plot ndyrësi brenda vesesue, ashtu si që është
një varë që nga jashtë është i pastër, i lyer me gëlqere, por brenda, pra dim, ka lloj-lloj ndyrësie. Por duhet pasur kujdes. Ka një ndryshim ndërmjet personit dhe personalitetit ton. Pra, personi është ai që shfaqet tek të tjerët, kurse personaliteti është ai që është i brendshëm tek neve. Dhe Perëndia shikon personalitetin ton, mënyrën se si mendojmë brenda vetes ton, se si reagojmë brenda vetes ton, sepse jashtë ne mund të shfaqim edhe një maskë. Prandaj askush nga ne nuk mund të mendoj si këta skribë dhe farisej hipokrit se mund t'ja hedhim Zotit. Zoti na bën një skaner të gjitha mendimeve, dëshirave dhe veprimeve. Prandaj edhe kur të vi Zoti Jezu Krisht për herën e dytë për të gjykuar të gjithë njerëzit, ai nuk do gjykoj vetëm për veprat në aspektin e jashtëm, por dhe për motivet e zemrës. Dhe në vargu 29 lexojmë: Mirë ju shkojnë dhe farisejnë hipokrit, sepse ndërtoni varet e profetëve dhe stonisni me morale të drejtëve. Dhe thoni: Po të ishim ne në ditët e hetërve tan, nuk duhet të ishim pjesëtar me ata në gjakun e profetëve. Kështu pra dëshmoni për veten tuaj se jeni bitë e atyre që vranë profetët. Shikoni se këta skribë dhe farisej hipokrit përpiqeshin dinin tek njerëzit si njerëz të përshpirtshëm, pra këta i nderonin profetët, pra këta ju rregullonin varet e tyre, madje bënin dhe deklarata të tilla që neve nëse do ishim në kohën e etërve tan, ne nuk do vepronim si ata. Pra, ata e tregonin veten e tyre njësoj si etrit e tyre, sepse etrit e tyre vran profetët dhe duke restauruar varet e profetëve, këta ishin duke thënë ne na pëlqen vetëm një profet i vdekur, vetëm ai nuk na hap të lashe. Por çfarë thot Krishti? Mbushni dhe ju masën e etrëve tuaj, gjarpri dhe pjell në përkësh. Qysh do t'ikni nga dënimi i xhenes? Shikoni se Zoti Jezu Krishti thot mbushni dhe ju masën e etrëve tuaj, nuk e ka fjalën thjesht në si bi natural, por si karakter. Ju keni njësoj karakter me etrit tuaj që vran profetët, sepse ashtu si ata vran profetët, këta tani do vrisin atë që thon profetët, pra do vrisin vetë Isu Krishtin, birën e Perëndisë dhe birën e njeriu. Dhe Zoti Krisht në mënyrë figurativi i quen gjarpri dhe pjell në përkash. Këte e shikojmë dhe të shënjohen pak zori, i cili i drejtojë turmës që vinde të ka i. Pjell në përkash, kush ju mësoju të ikni zemërimit të Perëndisë? Kjo është një figurë për nga treguar se këta njerëz ishin më të lisë se etrit e tyre. Pra, ashtu si pjella e në përkës është më elmatisur se vetë në përka që është nën, kështu edhe këta njerëz ishin më të ligjë se etrit e tyre, sepse këta të mbushin gjithë ligësin e atyre që ishin kundër profetëve, sepse si shtash, të gjithë ta nuk do vënohesh, do bashkoheshin e do thonin për Krishtin kryqëzohe, kryqëzohe. Dhe në vargun 34 lexojmë: Prandaj, ja unë tek do dërgoj tek ju profetë dhe të ditur dhe shkojnë dhe ca nga ata do t'i vrisni dhe do t'i kryzoni dhe ca nga ata do t'i rini në për sinagogjit tuaj dhe do t'i ndisni prej qytetin dhe qytet. Që të vim mbi ju, është do gjak i drejt që është derdhë mbi dhe që nga gjaku i Avelit të drejt gjerë mbi gjak të Zaharia së birit të Varajiut, të cilit e vratë në mes tempullit dhe të Therores. Me të vërtet po e them juve, gjithë të do t'vim për mbi këtë brez. Tashmë Zoti Jezu Krisht është duke thënë këtyre skribëve dhe farisejnë prokrit se ashtu si etri tuaj vran profetët, ju do të vrisni dhe të dërguarit e tjerë të cilët do ishin apostujt. Ne dim që judejnët që nuk besuan të Krishti përndoqen edhe apostujt. Dim që Herodi vrau Jakovin dhe kjo u miratua nga populli. Edhe burgosja e apostull Petrus po ashtu u miratua nga populli. Dhe kemi pasaj përndjekjen e të gjithë apostujve dhe gjithë krishterve. Kështu që këta njerëz pra do ishin armiq edhe me apostujt e Krishtit. Por, këta do mbushin gjithë masën e mëkatit të Izraelitve që qëndruan kundër Perëndisë. Dhe mbi ta, thot Krishti, do të vi gjaku i të drejtit edhe merë këtu me gjakun e të drejtit Abel, i cili është martiri i parë për drejtësi, deri tek gjaku i Zaharias. Zaharia ishte biri i Varajiut dhe kjo na tregon në librin e dytë të kronikave, sepse Bibla ebre fillonte me Zanafilën deri te libri i dytë i kronikave. Nëse ne lexojmë në librin e dytë të kronikave, na thuhet: Atëherë fryma e Perëndisë erdhi mbi Zaharian, birin e Priftit,
vara i, që u ndriçua përpara popullit dhe tha: "Kështu thot Perëndia, pse shkeni udhërimet e Zotit dhe nuk bëni dhe nuk keni mbarësi, meqense keni braktisur, Zoti ai do t'ju braktis." Por ata komplotuan kundër tyre dhe me urdhër të mbretit e vranë me gur në obor të shtëpisë së Zotit. Dhe ai tha: "Zoti e shikoftë dhe ndëshkoftë." Pasaj dha shpirtin. Pra, profeti Izaria është i fundi që përmend Krishti që e vranë e brejnë të mëkatar. Por ne dim që kemi edhe Zarian, babajnë e omë parenës pakëzoj, që edhe atë e vranë e brejnë, sepse edhe ai pohoj për ardhin e Krishtit. Dhe me të vërtet për e them, gjithë këto do të vim përmbi këtë brez. Fjala përmbi këtë brez e ka për atë brez mëkatar i cili ishte vrasës profetës dhe do të mbushte masën sepse ai do të vriste edhe birin e Perëndisë bër bir njeriu. Dhe në vargun 37 lexojmë: "Jeruzalem, Jeruzalem që vret profetët dhe rre me gur ata që janë dërguar te ti. Sa herë desha të mbledh bitë tu sikundër kloçka mbledh sojtë saj ndëkra, por nuk deshet. Jashtë shtëpia juaj do të klihet e shkret, sepse po e them juve, nuk do të më shihni pas kësaj gjësa thoni i bekuarish ai që vjen në emrin e Zotit." Pavarësisht se Zoti është shumë i ashpër me skribët e farisejnë, ai ka dëmshuri për Jeruzalemin, qytetin e Zotit, dhe për gjithçka që është atje, sepse Zoti nuk urren njeriu, por urren mëkatin njerëzor. Dhe shikoni se sa herë kam dashur, thot, në mënyrë figurative ti mbledh fëmijët e tu siç mbledh kloçka zogjt. Pra kjo tregon dashurinë e madhe që Perëndia prej shumë kohësh, prej shekush tregoi për popullin e Izraelit, por dim që populli i Izraelit ishte një popull me qafë të trash, ai që ndroi shumë herë kundër Perëndisë, ai vrau profetet e Zotit, derisa e vrau edhe Krishtin. Prandaj jashtë shtëpia juaj do të lihet e shkret. Fjala shtëpi e ka fjalën për tempullin, sepse dim që hiri i Perëndisë do largohej nga tempulli i Solomonit dhe dim që ky tempull do shkatrohej nga romakët. Por e ka fjalën edhe për të gjithë kombin e Izraelit, për shteti i Izraelit do të shkatrohej dhe ky vend do të shkelej nga paganët. Sepse po ju them, nuk do të më shihni pasaj gjë se thoni bekuarish ai që vjen në emrin e Zotit. Ktu na tregon një kohë që do jetë në ardhin e parë të Krishtit dhe në ardhin e dytë. Nga ardhja e parë dhe në ardhjën e dytë, Izraeli pra do të shkatrohet si shtet, tempulli do të shkatrohet po ashtu, Izraeli do të shpërndahet nëpër kombet, por do vi koha që përpara ardhjes së dytë, Izraeli përsëri do të formohet si shtet, dhe kjo ka ndodhur në vitin 1948, dhe formimi i shtetit të Izraelit dhe aspirata që kanë ata për të rindërtuar tempullin e Solomonit tregon që ardhja e dytë e Krishtit është afër. Në fundin e korave, dim që Izraelitët, si që në e thotë dhe Zoti, po e trajton dhe Apostu Pavli, ata do kuptojnë se Krishti ka ardhur, sidomos kur tjetë koha e antikrishtit. Kur të demaskohet antikrishti, atere Izraelitët do thonë që ne kemi gabuar, pra Krishti pas ka ardhur dhe do thrasin emrin e Krishtit duke thirë ozana më të larta i bekuar është ai që vjen emrin e Zotit. Në këtë moment, ku një mbeti i Izraelit do të besojë te Zoti dhe do kthehet tek Zoti, atëherë do të jetë edhe ardhja e dytë e Zotit, edhe fundi i botës. Ktu pra mbyllet edhe ky kapitull, prandaj dhe unë mendoj ta mbyllim edhe neve këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.